Sinambula salio, mbetit një këngëtar që të rejtë vëmendje në gjithë situatë, me postimet e shumëta që bën për ndjekësit që ka, ai gjithmonë kalon në lajmë. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni të parët me lajmën ka showbizë. Duke jetuar një jetë të lumtur pranë familjes, shumicën e kohës e rifreskon Instagramin me personat më të rëndësishëm. Këtë herë, Sinan Vlasalio, në një selfie të bukur, a i shijet plot buzëqeshje pranë bashkëshortës. Theksojmë, Sinani është i daluar edhe për zërin që ka, duke goditur me këngët që publikanë.